Një ditë përpara finales së Conference League, drejtori i policisë rrugore përmes një deklarate për mediat ka treguar masat dhe devijimin e trafikut me qëllim mbarvajtjen e ndeshjes. Durrës Tiranë, tu fusin edhe Rinas Tiranë, Fushkruj Tiranë dhe Elbasan Tiranë. Duke filluar nga mëngjesi i hershëm i datës së nesërme, pra rreth orës 07 deri në mëngjesin e datës 26, nuk dëlojmë asnjë mjet tonazhi tren të qarkullojë në këto akse rrugore interurbane kryesore. Qato sqaroi masat që janë vendosur edhe për zonat brenda qytetit të Tiranës. Pjesa e dytë e kufizimeve ka të bëjë me unazën e mesme, e cila edhe kjo do të dedikohet transportit mjeteve të cilët janë në dispozicion të tifozëve të këtyre ekipeve ose të kësaj ndeshje. Është planifikuar në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, janë përcaktuar dhe parkimet. Kufizimi i tretë kryesor është unaza e vogël, e cila brenda nuk do ketë asnjë lidhje. Hyrse nga unaza e mesme deri në unazën e vogël do të gjithë rrugët lidhëse do të bllokuara dhe zolohet asnjë mjet për tyr. Transporti urban brenda unazës së vogël nuk do të funksionojë, ndërsa linjat e tjera do të jenë të kufizuara. Policia apeloi që qytetarët të shmangin daljet me mjete, pasi në mënyrë kategorike nuk do të lejohen. Ndër të tjerat kanë apeluar bizneset që ditën e mërkurë ta bëjnë pushim.